yn që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, ardhë mbretëria jote. U beftë vullneti yt, si që është në qiell, ashtu dhe në tokë. Bukën tonë të përditshme, na i jep sot. Na i fal fajet tona, ashtu si ne ja u falim fajtorëve tanë. Dhe mos na lejo të bijem në tundim, por na të çliro nga i ligu, sepse jotja është mbretëria, fuqia dhe lavdia. Për jetë. Amen. Çdo mëngjes, unë deklaroj se unë do të gëzoj besnikërinë e Zotit. Unë nuk do të shqetësohem, nuk do të dyshoj, unë do të avendos besimin tim tek Perëndia, duke e ditur që ai nuk do të më lejoj të dështoj. Unë do t'i jap jetë çdo premtimi që Zoti ka vendosur në zemrën time. Dhe unë do të behem. Unë do vendos besimin tim tek Perëndia, duke e ditur që ai nuk do të më lejoj të dështoj. Unë do t'i jap jetë çdo premtimi që Zoti ka vendosur në zemrën time. Dhe unë do të bëhem gjithçka Perëndia më krijoi të jem. Unë deklaroj bekimet e pabesueshme të Perëndis mbi jetën time. Unë do të shoh një shpërthim të mirësisë të Perëndis, favorin e ti, që do të më çoj mua në një vend më të lartë nga sa unë kam ndërruar. Bekimet e mëdha janë duke ardhur në rrugën time. Unë deklaroj se unë kam hirin që më nevojitet për sot. Unë jam plot me vendosmëri, asë një gjemë të cilën do të përballem nuk do t'jetë tepër për mua. Unë do të kapërcej çdo pengesë, të i kaloj çdo sfidë dhe do të kaloj përmes çdo vështirësie. Unë deklaroj se nuk është tepër vonë që unë të përmbush çdo gjë që Perëndia ka vënë në zemrën time. Unë nuk e kam humbur dritaren time të mundësive. Zoti ka momente favori për mua në të ardhme. Ai është duke çliruar hirin e tij të veçantë mbi mua në mënyrë që unë të realizoj endrën time. Kjo është koha ime, ky është momenti im dhe unë e pranoj sot. Unë deklaroj se unë jam i rinjohse për atë që Perëndia është në jetën time dhe për atë që ai ka bërë për mua. Unë nuk do t'i marrë të mirë qena mundësit, njerëzit dhe favoret me të cilat Perëndia më ka bekuar. Unë do të mbaj sy tek ajo që është e drejtë dhe jo tek ajo që është e gabuar. Unë do t'a falenderoj Zotin për atë çfarë kam në vend që ta ankohem për çfarë unë nuk kam. Unë do t'a shoh çdo ditë si dhurat nga Perëndia. Zemra ime do të imbushet me lavdërime dhe falenderime për gjithë mirësinë e ti. Unë deklaroj një trashëgimi besimi në jetën time. Unë do të ruaj bekimet për brezat e ardhshëm. Jeta ime është e shenjtuar me shkëlqim dhe integritet, sepse unë po bëj zgjedhjet e duhura dhe po ndërmarr hapa besimi. Edhe të tjerët do të duan të më ndjekin mua. Bolleku i Perëndis më rrethon mua sot. Unë deklaroj se Perëndia ka një plan të madh në jetën time. Ai po drejton hapat e mi, edhe pse unë nuk e kuptoj gjithmonë se si. Unë e di që situata ime nuk është një surprizë për Perëndin. Ai do të bëjë që çdo detaj të bashkëveproj për mirë në avantazhin tim. Në kohën e ti perfekte, çdo gjë do të kthehet për mirë. Unë deklaroj se vizioni Perëndis për jetën time është duke ardhur. Ai nuk do të ndalohet nga njerëzit, as nga zhgënjimet, apo fatkeqësit. Zoti ka një zgjedhje për çdo problem me të cilën do të përballem. Në jetën time po vinë njerëzit e duhur, unë do të përmbush fatin tim. Unë deklaroj se bekimet e papritura po vinë në jetën time. Zoti do të hapë për mua dyer mbinatyror, ai do të flasë me njerëzit e duhur për mua, për shkak se unë nderoj atë. Bekimet e ti do të më ndjekin mua dhe do të më arrin. Unë do të jem në vendin e duhur, në kohën e duhur.
unë jam e rrethuar nga favori Perëndisë. Unë deklaroj se jam e veçantë, e jashtëzakonshme, unë jam kryevepra e Perëndisë, gjeja e tij e çmuar. Më ta mbaj kokën lartë duke ditur se jam fëmije më të lartit Perëndi, e krijuar si pas imazhit të ti. Unë deklaroj se unë do t'i përdor fjalët e mia që t'i bekoj njerëzit. Unë do të shpall favor dhe fitore mbi familjen time, miqtë e mi dhe për të dashurit e tyre. Unë do të ndihmoj lulëzimin e farës që është mbjell në ta duke u thënë: jam e kënaqur me ty, të dua, ti je i mrekullueshëm, ti je i talentuar, ti je i bukur, ti do të bësh gjëra të mëdha në këtë jetë. Unë deklaroj se unë kam një mendje të shëndetshme, të mbushur me mendime të mira, dhe jo me mendime mposhtjeje apo dështimi. Me anë të besimit, unë jam e aftë, e vajosur, jam e paisur, e fuqizuar. Mendimet e mia janë të drejtuara nga fjala e Perëndisë, çdo ditë. Asnjë pengesë nuk do të më mposhtë mua, sepse mendja ime është e programuar për fitore. Unë deklaroj se unë do të jetoj si një shëruese, unë jam e ndjeshme ndaj nevojave të tyre që më rrethojnë. Unë do të ngre lartë atë që ka rënë, atë që është thyer dhe do të inkurajoj të dekurajuarit. Unë jam plot me dëmshuri dhe mirësi. Unë jo thjesht do të jem në kërkim të mrekullive. Unë do të behem mrekullia e dikujt, duke treguar dashurinë e Perëndisë dhe mëshirën e tij, kudo që të shkoj. Unë deklaroj se unë do të shoqëroj besimin tim me vepra. Unë nuk do të jem pasive ose indiferente. Unë do të demonstroj besimin tim duke marrë hapa të guximshëm për të lëvizur drejt asaj që Zoti ka vendosur në zemrën time. Besimi im nuk do të jetë i fshehur, do të jetë i dukshëm. Unë e di se kur Perëndia të shoh besimin tim, ai do të shfaqet dhe do të bëj gjëra të mrekullueshme. Unë deklaroj se fitore të mëdha po vinë në jetën time, dhe mirësia e Perëndisë po vjen me breshëri. Dhe fuqia e Perëndisë po vjen jo si një lumë, jo si një rrjedhje, por si një përmbytje, si një valë madhe shërimi, urtësie dhe favori. Unë jam një njeri që jetoj me fitore, po pres që Perëndia të më të imbush me mirësinë e ti dhe të më mrekulloj me favorin e ti. Unë deklaroj se jam e qetë dhe paqësore, unë nuk do t'i lejoj rrethanat apo njerëzit të më zemërojmë, do të ngrihem mbi çdo vështirësi, sepse Zoti më ka dhënë fuqinë të kem paqe. Unë zgjedh ta jetoj jetën në lulëzim, këtu ku jam mbjell, dhe ta le Perëndin të luftoj betejat e mia. Unë deklaroj favorin e jashtëzakonshëm të Perëndisë mbi jetën time. Atë që nuk e bëj dot vetë ndodh, Zoti do ta bëjë të ndodh për mua. Mundësitë të jashtëzakonshme, suksesi jashtëzakonshëm, shërimi jashtëzakonshëm dhe restaurim i jashtëzakonshëm po vinë në rrugën time. Unë po behem më e fortë, më e shëndetshme, më e zgjuar. Unë do të zbuloj talente që nuk e dija se i kisha dhe unë do të përmbush endrën që më ka dhënë Zoti. Unë deklaroj se unë jam një ndërtuese njerëzish. Unë do të bëj të mundur që t'i inkurajoj ata të vënë pa më të mirën e tyre, t'i ndihmoj ata të realizojnë endrat e tyre. Unë do të shpall fjalë besimi dhe fitoreje, duke i miratuar ata, duke i bërë të ditur se ata janë të vlerësuar. Unë do t'i ndihmoj ata të bëhen gjithçka Perëndia i krijoi të jenë. Unë deklaroj se do të flas fjalë urtësie mbi veten dhe familjen, mbi të ardhmen, fjalë fitore dhe besimi. Unë do t'i përdor fjalët e mia për të përshkruar situatën, por për ta ndryshuar situatën. Unë nuk do t'i them Perëndisë se sa i madh është problemi im, por do t'u them problemeve se sa i madh është Perëndia im. Unë deklaroj se jo thjesht do të mbijetoj, por do të lulëzoj. Unë do të begatohem
Pavarësisht vështirësive që mund të më dali rrugës, unë nuk do të bëhem pasive, nuk do të heq dorë nga ëndrat e mia, unë e di se një prekje vetme nga favori Perëndis mund të ndryshoj gjithçka. Unë jam gati për një vit bekimesh dhe lulëzimi. Unë deklaroj se unë do të zgjedh besimin dhe jo frikën. Unë do të meditoj mbi atë që është e mirë dhe pozitive mbi situatën time. Unë do të përdor energjinë time, jo për të shqetësuar, por për të besuar. Frika nuk ka vend në jetën time. Unë nuk do të rri në mendime negative apo dekurajuese. Mendja ime rri tek ajo që Perëndia thot për mua. Unë e di se plani i Tij për mua është sukses, fitore dhe bollëk. Unë deklaroj se unë jam e paisur për çdo punë të mirë që Zoti ka planifikuar për mua. Unë jam e vajosur dhe e fuqizuar nga krijuesi i universit. Në emrin e Jezusit është i thyer çdo sklavëri dhe kufi. Kjo është koha ime për të shkëlqyer. Unë nuk do të ngrihem, unë do të ngrihem lart e më lart. Do të kapërcej çdo pengesë dhe të përjetoj fitoren sikur më parë. Unë deklaroj se unë do t'i kërkoj Zotit gjëra të mëdha në jetën time. Unë do të bëj lutje të guximshme, do të kem pritshmëri të mëdha dhe do të besoj madhërisht. Unë i kërkoj Perëndis të më shfaqë ato ëndra të fshehura, thellë në zemrën time, nëse ndodh që disa premtime të duken sikur nuk po përmbushen, unë as nuk do të friksohem e as nuk do të heq dorë. Unë do të lutem me guxim, duke ditur se asgjë s'është e pamundur për Perëndin. Unë deklaroj se Perëndia po bën që çdo gjë të bashkëveprojë për mirë, për të mirën time. Ai ka një plan të bekuar për jetën time. Ka gjëra që unë nuk i kuptoj tani, por unë nuk do të shqetësohem. Unë e di që akoma nuk jam bashkë të gjitha pjesët. Një ditë të gjitha pjesët do të bashkohen së bashku e do të kenë kuptim. Unë do të shoh se si plani mrekullueshëm i Perëndis do të më çojë në vende që ku nuk i kam imagjinuar. Unë shpallë se çdo gjë që nuk është në përputhje me planin e Perëndis është subjekti ndryshimit. Sëmundjet, problemet, mangësit nuk janë të përhershme, por të përkohshme. Unë nuk do të bazohem tek ajo çfarë shoh, por tek ajo që unë di. Unë jam një fitimtare dhe jo një viktimë, dhe unë do të bëhem gjithçka Perëndia më krijoi të jem. Unë shpallë se unë po ecë në bekimet e më të madhit Zot. Unë jam e mbushur me urtësi, unë bëj zgjedhje të mira, unë kam një drejtim të qartë. Unë jam e bekuar me aftësi krijuese, me ide të mira, me kurajo, me forcë dhe urtësi. Unë jam e bekuar me shëndet të mirë, me familje të mirë, me miq të mirë dhe jetë të gjatë. Unë jam e bekuar me sukses, me një zemër të bindur dhe pikëpamje pozitive. Unë shpall se kudo ku unë do të vendos duart e mia e do të lutem, aty do të ketë bekim. Unë shpallë se unë do t'i jap hua dhe nuk do të marrë. Unë shpallë se çdo mallkim që është folur kundër meje është i thyer në emër të Jezusit. Unë shpallë se ndodhit negative të familjes sime në të shkuarën nuk do të kenë asnjë efekt mbi mua, madje as mallkimet e brezave. Unë shpallë se nga kjo dite në vazhdim unë do të përjetoj një liri të re, një lumturi të re, një plotësi të re. Unë shpallë se unë jam e bekuar. Unë besoj se shpirtërisht, frymërisht, gjërat janë vënë në lëvizje. Mallkimet janë thyer dhe bekimet janë rrugës. Mirëmëngjes vëlla Adrian. Mirëmëngjes motër shpresa, më duket se është. Zoti ju bekoft pa fund, pa fund. Gjaku i Krishtit mburoj në jetët tuaja, në familjet tuaja. Zoti u drejtoft dhe u dhëheqt në këtë ditë. Zoti u mbrojt të cibepen e syrit. Zoti u beft të zjarft në frym. Zoti u beft të zelëshëm në çdo gjë që bëni. Hiri dhe favore i Zotit qofshin mbi ju dhe familje tuaja. Qofshi bekim kudo ku këmba juaj shkel. Zoti u bekoft dhe u përdor fuqishëm për lavdit e emrit të Tij në këtë ditë. Ditën e mirë ju bekoj në emër të Jezusit.
Mirë më ngjez vëlla Rudi.